Mirë, sot dua ta filloj emisionin me një reflektim. Them drejtën, nuk më kapte gjumi para sa ditësh dhe fillova të mendoj për gjërat zakonshme të jetës së përditshme. Janë sa gjëra që të ndodhin, edhe ti nuk e kupton që këto po ndodhin. Po e mendova dhe e gjeta, sepse ka ca gjëra që shqetësojnë ekzistencën njerëzore. Ndonjëherë na duket sikur kemi gjithçka në dorë, sikur asgjë e keqe nuk do të ndodhë, sikur gjithë universi rrotullohet rreth nesh, sikur njerëzit që kemi rreth rrotull do të jenë gjithmonë atje dhe si rëdhoj nuk e vlerësojmë atë që kemi. Por jeta, o miq, pas kërkësh qen shumë e çuditshme. Gjithmonë mendojmë se ajo duhet arritur, ajo që duhet arritur është vetkënaqësia, siguria, gëzimi, lumturia, por harrojmë që më e rëndësishmja nga të gjitha është pasiguria dhe paparishikueshmëria. E paparashikueshmja, pra. Nuk është e lehtë të jesh pedagog. Kryetari bashkisë është e vështirë, po pedagogu është më vështirë. Paparishikueshmëria. Të fjalën do ta kthejmë në konkurs. Kush e kalon bëhet kryetar bashkie. Paparishikueshmëria. Po, pikërisht. Ore. Nëse kam një tjetër njeri për të testuar. Ndjekim. Atëherë miq, jemi gati. Je gati, Erion? Gjithmonë gati, ka për që një shprej. Okej. Kur them 1, 2, 3, you go. Okej, provojmë. 1, 2, 3. Paparishikueshmëria. Ta që t'i zhë. Një sekundë, se s'ka mëru. Do t'a qënë në një tjetër nivel. Të fjalë do t'a këthejmë në konkurs. Kush e kalon bëtë kryetar bashkie? Acidi dezoksiribonukleik. Acidi dezoksiribonukleik. Është acidi që vënda që transmeton të rëshkimi genetikë. Edhe e di ka qash. Oroti... Otorino laringologu. Otorino laringologu. Dvi turp, se ti me fëmijë të vegjër duhet i dishtë. E po, së të mbetet që tjetër, ky njeri vlen. Faleminderit. Mirë, është për t'u lavdëruar Erionin, sepse përveç punës fantastike që po bën me Tiranën, Didi thot dhe këto fjalët, paparashikueshmërisht.